Nexhmia Hoxhën e përzën nga shtëpia, 5 dita fa të liroj banesën. Nexhmia Hoxhën dhe Rustem Peçin janë njoftuar nga drejtoria e rrugëve të Lëmbanesat ku jetojnë pas vitit 1990. Si pas familjeve, tre punonjësit autoritetit rrugor shqiptar janë paraqitur në dyert e tyre dhe i kanë urdhëruar të dalin prej aty brenda 5 ditve. Familjet e njohura ankohen se nuk kanë patur asnjë njoftim para prak. Gjatë komunikimit të urdhrit ka patur tension mes të moshuarve dhe punonjësve të ARSH-s. E shoqja Rustem Peçit është dërguar në spital për ndihmë mjekësore. Nexhmia Hoxha e veja Enver Hoxhës jeton në banesën e përshtatur që pas dëbimit nga bloku. Hoxha, 97 vjeç, jeton vetëm dhe merr vizita të përditshme nga të afërmit e saj. Ndërsa Peçi, 83 vjeçar, jeton vetëm me familjen. Rustem Peçi, general në pension dhe djali heroi të luftës nacional çlirimtare, Shefqet Peçi dhe kryetari i Komitetit Kombëtar të Veteranëve të Luftës jeton po aty. Godina, ku këto dy familje jetojnë, ishte një ish pulari në zonën e Laprakës, e cila është përshtatur si banes pas viteve 90. Avokati Idajet Beqiri thotë se janë shkelur ligjet. Unaza rrugore është një vepër vërtet e rëndësishme, por ndërtimi i saj nuk është mister dhe ilegal. Projekti i saj duhet u bëhet i ditur atyre që u preken pasuritë e palueshme, posaçërisht shtëpitë e banimit prej ndërtimit të saj. Organet kompetente që e kanë bërë këtë investim diskutojnë dhe i njoftojnë me kohë ata që preken. U japin vendim përkatës me të drejtë ankimi në gjykatën administrative. U japin ofertën përkatëse të dëmshpërblimit për shpronësimin që do të bëjnë. U ofrojnë zgjidhjen e problemit të strehimit, duke u dhënë së paku aq sipërfaqe banimi sa duan të marrin për ndërtimin e rrugës. Kjo lloj transparence dhe logjike minimale juridike nuk po funksionon te këto dy familje për shkak të një paragjykimi ekstrem. Midis të tjerave ai ka thënë, projekti Unazës nuk e prekte këtë ndërtesë. Ishte larg saj via ku do të kryej ky ndërtim. Mirë po një birbolan, pasardhës, kolaboracionist o fashisti, në mënyrë abuzive, në shenjë të një hakmarje të pastër e devijuan me një shtremsi vije këtë projekt për të prekur vetëm gjysmën e kësaj ndërtese, e cila nuk mund të qëndrojë më në këmbë pas këtij kafshimi të pritshëm, ka thënë avokati i njohur.